Fondi për sigurim shëndetësor i Maqedonisë sjell praktik të re me ditë të hapura për të siguruarit dhe idetë e tyre, sugjerime dhe pyetje. Kjo u thason nga dyudhëheqësit e Fondit të Sigurimit Shëndetësor të Maqedonisë, Orhan Ramadani dhe Sasho Stefanovski, të cilët vizituan njësinë rajonale të Fondit të Sigurimit Shëndetësor në Gostivar. Megjithatë, gjatë promovimit të kësaj risie në Gostivar, dyudhëheqësit e Fondit të Sigurimit Shëndetësor të Maqedonisë dëgjuan dhe panë vetë se ky institucion në Gostivar nuk respekton dygjusinë. Pastaj në pranit të tyre, disa qytetarë shqiptarë duke kryer obligimet e tyre, u ankuan në pranit të tyre se nuk mund të merren vesh me punonjësit në përsportele, pasi aty ka vetëm Maqedonas të punësuar dhe të gjithë shpalljet dhe informatat janë të shkruar apo ashtu vetëm në maqedonisht. Drejtori shqiptar Ramadani tha se është hera e parë që është në Gostivar dhe nuk e ka ditur situatën që mbretëron. Premtoi se do të merr masa për të përmirësuar të njëjtën. Ai nuk e dinte as përfaqësimin e shqiptarëve në këtë institucion në Gostivar. Për fat të keq, është vërtet se sipas asaj që unë vërejta sot, jam së pari herë këtu, por në të ardhmen sigurisht këto probleme do t'i zgjidhim. Nuk do të mund t'ju jap tamam përgjigjen, po normalisht nuk është në nivelin e duhur. Ditët e hapura pran Fondit të Sigurimit Shëndetësor do të zgjasin deri në fund të muajit qershor dhe qytetarët do të kenë mundësi të informohen me të gjitha të drejta që ju takojnë atyre. Gostivari është njëra prej komunave ku gravitojnë më shumë se 80.000 banor. Në fakt, të gjithë janë edhe siguruesit tan. Deshtëm projektin të cilin do të vazhdojnë deri në fund të qershorit, ditët e hapura, ku qytetarët do të mund të njihen më mirë edhe të mund të na informojnë për problemet të cilat i kanë. Përderisa zgjasin ditët e hapura në çdo njësi të Fondit të Sigurimit Shëndetësor, do të ketë nga një person përgjegjës për të dhënë sqarime për qytetarët për mënyrën se si të tejkalojnë vështirësitë e caktuara me të cilat ballafaqohen ata.